Në vim, në rubrikën e radhës, e kemi gramosin për balë të ftuarve. Këtu, ju pyesni gramosi për gjyqet. Gramos, ju lutëm, mundësini vërë. Të shojmë qëfar pyetje keni për gramosin. Kush do të bëj pyetje një pari, Vesel? Bo. Na kemi me bo pyetja. Ti. Unë po du pak me të prejk në qështjen e prindit. Jam ma i ri se ti në moshë dhe nuk është se karjerën e prindit të na kemi më ri shumë. Pak në gjenerata jam e këta më të ri se unë jo. Po du me ti me nda me neve një moment ose një ves ose një diçka që menon që sështë folë për prindin tënë ose që ka pas një diçka që ka mundet më konë një ves që e përkufizon figurën e ti ose një rast që të regon një ndjesi ti se e që diri sot se ke thonë. Se okay. Personalisht nuk... Ma ke bu një pytje të shtirë, ko gjatë? Është pak unë jemi pushës gazetarisë edhe në e ditë, më pa që të prejka po. Nëse kisha me vequ një diçka për të orë, ka qenë shumë këmgullës. Dhonë, prej momentit kër e ka fillu rukëtimin si kryetarë të federatës të futbolit, më dhonë e ka pas shumë të kjartë që pa e më që dhe më fund nuk naljet. Këta kom vërejt në disa raste, sepse më fillimi ka qenë pak i vështirë, kemi pas, dhe më dhonë, refuzime për takime. Unë kemi bu kërkesa në për institucione, ku thjesht nuk kam pranu me të pritë, sepse nuk e qenë as antaras, por prapë se prapë, e kishte një fjallë të ke kur qesim për derës, dush me inga dritarja. Në qatë moment... Këm gullësia. Këm gullësia e ti ka qenë... Meriton një duar të rokitje për të. Edhe në raport me nonën tam ka qenë shumë këmgullë, se sa e di në fillim nuk ka do është fort me një për ta. Dhe me thonë, ko gjatë gjatë ka shku pas. Po. Okej, mirë. Mohamed, apo Albin, kush e do një pyetje? Vazhdoj, s'ka problem. Pyetja ime është, unë besoj që si identitet në vete është jo ma e thjesht, po... Një farë formë është ma e thjesht me u kryu, po pytja ime për juve është sa është dhe fështirë me qenë djallë i një emri të pavdekshëm. Êshtë e vështirë, nuk është fjalla e duar që është e vështirë, është përgjithsi. Përgjithsi, dhe isha të me dhonë. Është përgjithsi, por prapë shpeshe kompetencu, dhe me dhonë, ne që nga mosha ma e reje me mësu me këtë stil të jetës, do më thonë që do të mu me qeni përgjeqëm, sepse në atë ku ka qenë lojtar. Më thonë, nuk u ardhë vetëm si pozit u dhecë, do më thonë e ka pas një karierë. Edhe në atë ku, do më thonë, ne kemi u dhëthu në gjdo vend ku ka lujtë. Edhe në Turqi ka qenë pak problematikë, sepse atje e gazetartë nuk kanë shumë respekt të... jetës private dhe më thonjë të vinë në shpi, edhe ka ndodhë disa raste ku në kanë trokit në dere dhe ti veç e ke qelë dere dhe veç e ke po atë të fotografu. Dhe më thonjë për një fëmin, ndështëta, unë jem shumë falenderuz në taj prindve të mitë dytë, që maksimalisht jenë mundu me na kursy prej këtyne gjanave që me pas një jetë sa ma normale. Edhe kjo është, po mbi gjitha është krenaria është zakonshme, natyrisht, mas edhe 2 javë gati bon 3 vjetë nga darja nga jeta. Halo kom mesaje të njerëzve që ngushtlojnë, avudin, është diqka e jashtëzakonshme, këta e marrë shumë si një simpatit madhe, por është krenaria ndjesia që më bizotran në këtë rastë. Mohamedi, Besa, që li doni? Gramos, pse Gramos Vokre nuk u bo Fadil Vokre, në kuptimin... Futbolist? Po, po. Sepse mbi emrin e Trashego, në emrin dush me bo vetë. Edhe... Kom lujt futbol, kom lujt... Në Francë kom lujt kresisht, sepse atje kom jetu 26 vite, do më thonë, dere momenti kur kom vendos mu këthy në Kosovë. Kom lujt
në grup mosha të reja në nivele shumë të mira, por babaj nuk ka qenë ajtë që nuk, të më dhonë, e ka kuptu shumë heret këto sene, edhe do të thët aj për kushtimi ti, për qëndrimi ti ka qenë nga shkolla. Më dhonë, bo që kryje shkollën, knena që të shkanë mirë, nëse së shkanë, it's okay. Nuk ka pas ndonjë prirje me nashtyme pa tjetër, unë vetë kom lujtë deri vonë, por ndoshta nuk jem konë shumë i disciplinum, veseli dhe, ose ndoshta shumë i përkushtum. Kështu që nuk kam... Për pozicion e ke lujtë? Një, i qëndër sëllmus. Qëndër sëllmus? Po, po. Aaaa, oke. Prapë është edhe tek ne është një shpreje keqe, që e kom vrejt jo vetëm në rastin tim, sepse unë e kom kalu do gjona, por kemi shumë raste ku duhet me i leju me bo emrin. Bi emri është i bom. Në disa raste të familje pak ma duhet me inkuraju me kriju emrin e vetë, jo me umbajt me bi emrin. Okay. Kjo ka qenë të pak të në edukata e prinderve të me tash. So. A si ma mori pyti në Albine, se do rëta me të kujtësar vështirë me jetu në, me, si me thonë, me vazhdu atë emrin edhe namin, me, më si me thonë, me hijen, po me kujtimin. A di, dhe ishta me të pyti e ty, Gramas, që ka këtë rashigu ti nga Fadili? Këm gullësin, dhe shta. A mirësh me futbol, tash së përmirësh me futbol, jo? Jo, po merëm me futbol kështu, jo diqka zyrtare momentalisht, por një jetë të tërë e kom në futbol në mënyrë direkte apo indirekte. Shtë shumë shpesh interesante dhe nana ime një ditë, nana ka qef mi për cilë komptarën e Kosovës në konkurencën e femnave. Ka qef me shku në stadion edhe një ditë më shumë duke shikuar lojen edhe filloj nana një analizë të ndeshjes. Unë meta. Edhe ma boni tha, a që edhe unë e marvesh, të të një jetë lëvuar me futbol. Edhe ishte një moment simpatik, por momentalisht nuk kom në ndonjë pozitë. A ke fëmiti? Jo. A kishe që djalin ose vajzën në futbol? Nëse dëshira e ti kishte me qenë tenis, e kisha qenë tenis. Nuk bën asesi me kundërshtu vullnetin e një fëmi o për një aktivitet të caktum. Veç pëse dështë a mu nuk më kishë pëlqyë e aktivitet, sepse fund-fundit është esenca fëmija me koni lumëtor. Nëse nuk ka i lumëtor me futbol, nuk ka kur farë arsye me qëhu me lu futbol, dështë a ka qef piano. Po. Edhe unë jem, do t'jem aj për krasë si ti nëse dëshira i ti është me orientu nga muzika, nga arti, apo diçka tjetër. Se do një pytje mundi me bëha lartë, sepse përgjigjet shkurt, kështu. Unë e kam një pytje, këta për të pysim për vështërsit, ta shfrydzoj rastin. Cili është momenti ma i lumëtur, apo më i mirë që e mban mend me babajnë? Definitivisht është me to, do më thonë. Me babajnë? Paj, është një moment që i cili fatkecisht nuk kom qenë prezent me to, fizikisht po menoj, por është normalisht është pranimi në UEFA, sepse ka qenë, e kom potencu disare pas pavarësisë të Kosovës, ndoshta ka qenë evenimenti i cili e ka vullos shtetësinë e këtij vendit. Bashkë me, shpesh e potencoja po ashtu, fitoren e Majlinda Kelmendit në lojrat olimpike. Do të thotë Kosova pas pavarësisë u përmend në për mediat botërore për diçka pozitive, sepse futbolli, sporti, po futbolli në veçanti e ka këtë fuqi me i thy barierat, edhe nëse vetë fakti me Veselin shpesh kem kontakt kur vjen lojt e kombëtarës, është diçka që i krijon një atmosferë të jashtëzakonshme në këtë vend, është diçka që i hek njerëzit ndoshta prej problemet të tyre të përditshme, edhe për krejtë këto arsye dhe më pomenoj që këj popull është shumë i lidhur me këta djelmoshat, sepse është diçka jashtëzakonshme, lojen me Anglinë, gjithë mediat ndërkombëtare ma prestigjioze në botë në kam përmend. Po ashtu kur kemi luajtur në Spanjë ndeshjen e fundit, Spanja nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, por Kosovë u paraqit në Spanjë, do të thonë de facto kjo është njoje. Ke marrë pjesë aty me flamurin e Kosovës, me himnin e Kosovës.
Edhe shpesh e thamë është për mu krenaria ma madhe. Ne gjithë se dojmë futbolin, ne ke, kër kemi qenë fëmi, kemi ble fanelat shteteve tjera. Sëtë krenaria e ma madhe është kër i shof fëmit në përrukë të Prishtinës me fanelat kombëtarës të Kosovës. Sepse me pranimin UEFA, ju ka dhonë mundësia me realizu andrat e tyre. E kjo nuk ka qmim që ju pagun. Edhe një pritjet fundit. Ka ndodhë ndë një moment kër e ke shfrytzuar emrin e babajt për të shpëtuar nga ndonjë situatë? Përveç në radar, se... Në radar. Qëpysh për të mëzis? Në radar. Përveç në radar, për policis. E jo... Valoj, une pak me po policin ma raklin futbol, dhe thëm jam dosti gramosit ashtë dhe për vetë, për vetën shumë, se pas e përmen primin. Jo, zakonisht ka ndodhë në për stadiume, ma shumë. Okay. Për shkojnë stadion. Në shumë vend, në ty. Në të shumë rrugë. Por jo, kështu në ditën e përgjithshme është... Në bëllon është një respekt cilin mënoj me mësme keqë përdor, mësme... Sepse me gjonat tila fillan, ndoshta me radar, kalan diska tjetër, edhe ma nuk ka fund. Kështu që sa ma... Kimo po kretar komune. Atër, Gramos, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.